Përshëndetje, po takohemi sërish me lajmet e orës 9 në televizionin publik të Kosovës. Një takim i mundshëm me nivelet e lartë ndërmjet kryeministrit Kurti dhe presidentit serb nuk pritet të ndodhë shpejt në Bruksel. Megjithatë, Brukseli ka vazhduar të bëjë thirrje të dyja vendeve që të zbatojnë të gjitha marrëveshjet. Bashkimi Evropian edhe gjatë kësaj jave ka ftuar Kosovën e Serbinë që t'i zbatojnë të gjitha marrëveshjet e arritura. Madje zyrtarët në Bruksel ritheksuan se Kosova dhe Serbia nuk do të përparojnë drejt BE-s nëse si zbatojnë ato. Por si pas profesorit Mazlum Baraliu, nisur nga qasja e bashkësisë ndërkombëtare për mos t'i trajtuar palët barabartë, nuk mund të ketë dialog, e sidomos pas sulmit të Banjskës. Nuk do të ketë takim e para, dhe nëse do të ketë, do të prodhoj zero rezultate, sigur se edhe deri me tani që 3 vite rezultatet e biseda përveç imponimit, një akti që ja kanë imponuar disa vendet bashkimit Europian, këtë rast Franca dhe Gjermania, dy palve e i cili nuk është pranuar nga njëra pal ekskluzivisht, nga tjetra pal është pranuar naivisht, nuk mund të ketë dialog derisa palet nuk trajtohen barabarsisht, derisa Kosova sankcionohet pas një bazë, pas një arsye. Analisti politik Visardzani tha se procesi i dialogut duhet të intensifikohet, në mënyrë që marrëveshjet të gjejnë zbatim sa më shpejt. Në të kundërtën e vlerëson si proces të komplikuar. Nëse nuk kemi rezultat deri në fundin e kësaj pranvere, pret një proces zgjedhor si në Kosovë, po ashtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, të gjitha këto procese zgjedhore kanë ndikim të madh në procesin e dialogut dhe mbetet me pasë kur do të kemi rezultate të tjera. Andaj, për neve si Kosovë është më rëndësi që procesi dialogut të mbyllet sa më shpejt dhe të hapet rruga pra për të përdorur të mirat e dialogut në aspekt praktik dhe mos të kemi edhe më shumë pra masa dhe presionin ndaj Kosovës. Zyrtarët e Bashkimit Evropian kanë takuar ndaras muajt e fundit kryeministrin Kurti dhe presidentin serb. Një takim tjetër në Bruksel për çështjen e dinarit ishte javën e kaluar, por aty nga Kosova mori pjesë guvernatori i Bankës Qendrore. Ministri e punëve të jashtme Donika Gërvalla ka takuar ministrin e jashtëm të Turqisë Hakan Fidan në kuadër të forumit diplomatik të Antaljes. Në fokus të takimit ishte thellimi i marrëdhënieve ndërshtetërore. Mbështetja e Turqisë ndaj Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës, në NATO dhe në organizata të tjera ndërkombëtare, fuqizimi i bashkëpunimit në shkëmbime tregtare dhe investime strategjike ishin temat kryesore të diskutimit, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme. Ecim tutje, Komisioni për Punë të Jashtme dhe Diaspor me mbështetje të organizatës Friedrich Ebert Stiftung në Kosovë do të organizoj konferencen Urzimi i Ballkanit Perëndimor, Diplomacia Parlamentare për Sigurinë Rajonale dhe Integrimin Euroatlantik. Në këtë konferencë, e cila pritet të nisë tashmë, do të marrin pjesë kryeministri Albin Kurti, kryeparlamentari Glauk Konjufca, ministrja e jashtme Donika Gërvalla, ambasadori SBA-s Jeffrey Hovinier, ai i Gjermanisë Jon Rode dhe shefi i zyrës së BE-s në Kosovë Thomas Sunjog. Përfaqësuesja U18 e Kosovës ka siguruar kualifikimin në kampionatin botëror që do të mbahet gjatë muajit gusht në Kinë. Vajzat tona arritën që të mposhtin Nigerinë me rezultat 22-16 në ndeshjen që u zhvillua në Tashkent të Uzbekistanit. Për këtë sukses të handbollistëve ka reaguar presidenti Avjos Osmani, duke thënë se vajzat e Kosovës dëshmuan edhe një herë se nuk njohin kufi. Ndërsa kryeministri Albin Kurti e ka quajtur sukses historik kualifikimin në botëror. Mediat e ndryshme kanë raportuar se Izraeli ka bojkotuar bisedimet paqësore pasi Hamasi nuk tregon listën e pengjeve që janë gjallë. Mediumet e ndryshme botërore, të cilat thira në burime diplomatike, kanë raportuar se delegacioni izraelit ka bojkotuar negociatat e sotme në Kairo, pasi që përfaqësuesit e Hamasit e refuzuan të paraqesin listën e plotë të pengjeve që mbahen në rripin e Gazës, dhe të cilët janë ende gjallë, gjë që nxiti shumë prej diplomatëve të dyshojnë se shumë prej pengjeve për të cilat Hamasi thotë se i mban, më nuk janë gjallë. Ndërkohë, nga rripi i Gazës njoftohet se operacionet e forcave izraelite vazhdojnë, përderisa situata humanitare
po përketësohet. Si pas njoftimeve të Ministrisë së Shëndetësisë në Gaza, gjatë 24 orëve të kaluara, përveç nga bombardimet, 15 fëmijë palestinezë kanë vdekur nga pasojat e urisë, përderisa shumë fëmijë të tjerë janë në kufi të mbijetesës. Burimet palestineze thonë edhe se forcat izraelite kanë vrarë 10 civil që ishin duke pritur për arritjen e kamionëve me ndihmë. Edhe pse numrat e viktimave ende nuk dihen, burimet palestineze flasin për më shumë se 100 civil të vrarë dhe të plagosur. Incidenti ndodhi pak ditë pasi që 118 palestinez u vranë, kur forcat izraelite hapën zjarr drejt turmës që ishte mbledhur për të pritur ushqim. Dhe përfaqësuesit palestinez thonë se Izraeli tani ka filluar të sulmon grupet e njerëzve që presin ndihma, me qëllim të krijimit të situatës edhe më të keqe për banorët e Gazës. Ndoqët lajmet e orës 9, falenderit për vëmendje, mirupafshim.